Nga historia e suksesit të modelit ekonomik të Maltës, Shqipëria mund të nxjerrë leksionet e duhura për të fuqizuar sektorët më të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm, siç janë turizmi, agroindustria, shërbimet financiare. Kështu u shprehur presidenti i Republikës Ilir Meta në ditën e dytë të forumit të biznesit Maltë-Shqipëri që u zhvillua në ishullin e Gozës. Marrëveshjet midis supermarketeve shqiptare dhe atyre maltezë njëkohësisht do të sjellin shumë shpejt një rritje të shkëmbimeve të përgjithshme tregtare, ekonomike, të investimeve midis dy vendeve tona. Një aspekt tjetër i rëndësishëm për krehun e shtetit është bashkëpunimi afatgjatë i dy vendeve, ai në fushën e arsimit dhe të formimit profesional, të cilët do të konkretizohen me mundësi të shumta për të rinjt. Ashtu si kurse kemi rënë dakord për të punuar edhe për realizimin e një marrëveshje për punësimin sezonal të rinjve shqiptar në Maltë, pasi Malta është në kërkim të një fuqie punëtore të re, për shkak të rritjes ekonomike mjaft impresionuese që ajo përjeton, por njëkohësisht këta të rinj, përveç mundësisë për të punësuar në mënyrë sezonale, do të kenë edhe mundësinë për të fituar eksperienca mjaft pozitive, të cilat do të shërbejnë në për të ardhmen në vendin tonë. Vizita e kreut të shtetit shqiptar u vlerësua si shumë e rëndësishme nga ana e presidentes së Maltës. Më i rëndësishëm është fakti se ne jemi duke ndërtuar marrëdhënie të shkëlqyera politike, diplomatike mes dy vendeve, duke i transformuar ato në bashkëpunime dypalëshe për zhvillimin social dhe ekonomik të dy vendeve tona. Në përfundim të forumit, u nënshkrua një marrëveshje bashkëpunimi mes presidentit të dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës dhe atij të dhomës së tregtisë dhe industrisë së Gozës.